Të nderuar shikues, jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit DossierD ditës, ku do të flasim fillimisht për zgjedhjet e parakohshme dhe formimi i një qeverie të re. Për këtë çështje kemi Valmir Gallopenin, gazetari i cili është në terren bashkë me mysafirin e tij. Përshëndetje Valmir. Përshëndetje Lirik. Atër Valmir, është koha juaj për bisedën që keni aranjuar bashkë me mysafirin për sot nga tereni për dosierin e ditës. Po Lirik, për të biseduar për temën që ju sapo e paralajmërua, do thot për një proces të mundshëm zgjedhor të cilin e pret Kosovën, si dhe për qeverinë e ardhshme të cila do të qoftë ajo teknike apo një qeveri e cila do ta marrë mandatin edhe një herë nga populli, ne do të flasim me njohësin e çështjeve politike Armend Mujen. Zotri Muja, përshëndetje. Mirë se ju gjeta. Sa ka gjasa që të kemi koalicione parazgjedhore ku kemi të gjitha partitë politike të cilat deklarohen që nuk do të ketë koalicione parazgjedhore dhe se janë të gatshme të shkojnë të vetme në zgjedhje, për siç thonë ato për të matur veten se cila nga partitë ka përkrahin më të madhe nga populli. Si duket këtë herë në këto zgjedhje, si duket ka një farë reflektimi prej asaj traumës së panit, edhe gjitha partitë që mendojnë që ka një pozicion solid në këto zgjedhje janë duke tentuar mi ik koalicione parazgjedhore, sepse parashikojnë që kjo mund të indikojë rezultatet e tyre. Gjithashtu gjitha partitë politike deklarojnë që kryeministrin e vendit do ta mbajnë për vete, është një formë e tyre për t'i siguruar votuesit e tyre që të votojnë për to. Megjithatë, unë mendoj që nuk këto zgjedhje sistemi politik i Kosovës është proporcional, është jashtëzakonisht i paparashikueshëm, nuk është i dizajnuar me nxjerr fitues me nokaut politik, po do të ketë fitues relativ të zgjedhjeve, cilët pastaj do përcaktohen nga disa faktorë. Një nga faktorët kryesor do të jetë se kush do të jetë fituesi relativ i këtyre zgjedhjeve, si duket mesin e votuesve ka një disponim që kjo të ndryshojë nëse gjërat mbesin kështu siç janë. E dyta është duhet pas parasysh se jemi në një periudhë kohore të dialogimit dhe konteste me Serbinë, edhe është e natyrshme që qeveria ardhshme nuk mund të varet më nga listat e nga votat e listës serbe. Kështu që çdo fitues ose koalicion qeveritar duhet të kalkulojë në rreth 55-60 vota shqiptare, që është pak e vështirë. E treta është edhe faktori ndërkombëtar. Më mend që këto zgjedhje do të tipifikohen si zgjedhje për Evropën ose kundër Evropës. Shumica e partive politike, mirë po në diskursin e këtyre ditëve, dominon qëndrimet populiste. Nuk po shohun dallimet mëdha sa përket çështjeve kyçe, si duket tek çështja e taksës, gjitha partitë politike duket se kanë një qëndrim njëjtash. E dyta sa përket dialogut me Serbinë kanë një qëndrim njëjtë edhe sinqerisht është shumë e vështirë edhe për votuesin, do të jetë shumë e vështirë për votuesin që të votojë, sepse si duket qëndrimet e tyre janë ngjashme në gjitha aspektet. Ka një frikë të çuditshme që të adoptohet një diskurs ose një qasje më liberale, më nga e ardhmja, nga integrimi evropian, si duket asnjë nga partitë politike në mesazhet tyre kryesore nuk duket se kanë adoptuar këtë mesazh. Unë mendoj që kjo është një gabim, sepse mbi të gjitha synimi parsor i popullsisë Kosovës është integrimi evropian, mirë po në gjitha galet kryesore tyne lidhen me ekonominë, me papunësinë, me sistemin arsimor dhe sistemin shëndetësor. Sa më tepër flitet për Serbinë, aq më pak do të ketë prioritet për çështjet lokale që neve po na brengosin jashtëzakonisht shumë, edhe marrën mend se ne po him në 30 vjetorin pas lirimit dhe në 40 vjetorin pas luftave të ish Jugosllavisë, dhe është e çuditshme se sa pak ka pas evolucion politik në Kosovë, si në figura ashtu në diskurs politik. Zotri Muja, ku folët për qëndrimet unike rreth taksës dhe dialogut, ne kujtojmë që në zgjedhjet e 2017-s shumica partive politike kanë qenë unike sa i përket vijës kufitare me malin e zi, ku thonin se vija kufitare duhet të jetë në Kull dhe Çakor. Madje njëra prej atyre partive që ka qenë më fort ka insistuar që kjo vit të jetë aty ku pretendonin se duhet jetë, është pikërisht ajo që ndihmoi të votohej dhe që pika kufitare të jetë ende e negocueshme me malin e zi, dhe kjo fal një marrëveshje e Thaçi Vujanović mes presidentëve që u bë, që realisht ishte edhe pikë e përfshirë në marrëveshjen e 2015-s në Bruksel. Sa do të kemi mundësi ose cilat janë gjasat që t'i mbajnë këto premtime unike rreth dialogut, rreth taksës, a do të kemi përsëri ndonjë hulatje
për shembull rreth dialogut dhe më pastaj të vijmë prapë para një akti të kryer? Unë besoj që po, sistemi politik i Kosovës, po edhe partitë politike, po që është e vërtetë gjitha figurat politike kanë pas flip-flopping kogja shumë ndryshim të pozicioneve. Unë du t'ju rikujtoj juve një detaj të rëndësishëm me datën me 27 qershor të vitit 2013, Parlamenti i Kosovës me 85 vota për e ka miratu ligjin apo traktatin e paqes me Serbinë, atë kohë i cili është mbi kushtetutën e vendit edhe i cili mandaton krijimin e Asociacionit Komuna Sërbe, mes tjerash. Atë marrëveshje kanë votu PDK, LDK, AK dhe një pjesë e konsiderueshme e deputetëve të nismës në atë kohë. Dhe kur e sheh në momentin e fundit, fill pas votimit, pas ndryshim drastik të pozicioneve, që është oportunizmi politik ka qenë një nga tiparët kryesore të këtij sistemi politik, dhe unë mendoj që dyftësia në skenën politike është ka dominon, dhe kjo nuk duhet jetë qasja me cilën ju qaset këtij raundi zgjedhor. Është e njëjta është sa i përket çështje tjera që është demarkacioni. Na kemi pas një predispozit në Kosovë që të shpikin kauza fiktive në mungesë të zgjedhjeve tona alternative. Zgjedhjet në Kosovë mund të fitohen duke i dëgjuar dertet kryesore të qytetarëve. Dertet kryesore të qytetarëve të Kosovës, të votuesit të Kosovës, nuk janë domosdoshmërisht çështjet cilat shpiken në 5 vitet e fundit në Kosovë. Nëse i dëgjon të qytetarët, problemi kryesor që unë mendoj është në një dëshirë atyre për me kriju një sistem stabil politik që lejon evolucion politik, mirë po dhe llogaridhënie politike. E dyta, mundësitë dhe punësimi. E treta, një shëndetësi më e mirë. E katërta, një sistem arsimor më i mirë. Dhe manifestimi ikjet nga Kosova e dëshmojnë këto, që derët kryesore tyre janë këto. Dhe mbi gjitha dhe di dëshirë tyre që të lëvizin lirshëm me pjesën tjetër të Ballkanit dhe pjesën e Evropës. Dhe natyrshëm këto duhet ishin në programin politik të gjitha partive politike, megjithatë qytetarët ato nuk po stresohen, nuk po nënvizohen në komunikimet e fundit që po i kemi rreth çështjeve të zgjedhjeve në Kosovë. Po zotëri Muja, sa mund ta përmbush një kërkesë të tillë të qytetarëve qeveria ardhshme, duke i ditur se edhe kjo qeveri do të krijohet pa një reformë të shumë pritur zgjedhore dhe përsëri nuk arriti as kjo qeveri që ta krijojë ligjin për qeverinë e cila me domos do i vendoste disa pika ose disa vija të kuqe rreth krijimit të qeverisë. Nuk do të kishim një qeveri megalomane, do thot me një numër të jashtëzakonshëm të zëvendës ministrave. Sa ka gjas që kjo qeveria ardhshme të jetë një qeveri për të mirën e qytetarëve, duke pasur parasysh mungesën e këtyre dy ligjeve, pra të reformës zgjedhore dhe të atij për qeverinë. Një nga çështjet kryesore që duhet ta di, po besoj edhe shikuesi juve është e rëndësishme që ta kuptoj, e vërteta është kjo. Shumica e partive politike dhe liderëve politik që i thonë ka vija kështu, apo ka vija kundër këtij lideri apo kësaj partie, ata nuk po ja u tregojnë të vërtetën. Dhe është e rëndësishme votuesit të ta di. Kjo për arsye sepse sistemi politik i Kosovës është i ndërtuar në atë mënyrë, sistem parlamentar proporcional, prodhon parti të vogla, të mesme, me shumë kingmaker ose përcaktues, dhe nuk lejon komoditet apo qasje absolutiste në raport me leadershipin edhe qeverinë e Kosovës. Megjithatë, është e rëndësishme që votuesi kësaj here ta përcaktoj ose të sidomos shtresat e reja që kanë dalë pas luftës, janë gjeneratat e reja, ta përcaktojnë disa kritere minimale se si do duhet ishte qeverisja dhe kohja e kësaj qeverisje. Në një është e rëndësishme që votuesi kosovar mos të pranoj qasje cilat ne e dim që nuk do t'jenë të vërteta. Qeveria ardhshme e Kosovës, si t'jetë kjo ose ajo parti, do të merret me këto çështje me gjykatën speciale, do të dialogoj me Serbinë, do t'i kërkohet ta bëjë një marrëveshje me Serbinë, do t'i kërkohet ta themeloj ose asociacionin ose t'i korrektoj kufik. Këto janë dy zgjedhje të cilat po e rëndojnë Kosovën. Ky është ekuilibri politik të cilin ju ka imponuar Kosovës në 20 vite mbas luftës dhe e fundit. Partive politike do i kërkohet, sidomos kryeministit e ardhshme do i kërkohet të bëjë marrëveshje të rënda me Serbinë dhe si kompenzim
apo si relaksimi presionit publik, aty në do i ofrohet perspektiva integrimit edhe liberalizimi i vizave. Sa i përket çështjes që ty e potencove në lidhje me mallsinë e qeverisë, si duket qeverisja kësaj here është kriju një atribut ose një mënyrë qeverisjes që më tepër shpërndan të ardhra e më pak krijon të ardhra. Pra i gjithë debati politik rreth ekonomisë lidhet se kush merr çka nga tatimet që ne i vjelim përmes aktiviteteve të cilat janë edhe ashtu të pakta ekonomike. Pra ka pak perspektivë se çfarë do gjetë në Kosovën 2030. Asnjë nga programet e partive politike ose unë nuk po jam në gjendje të deshifroj se çka do të jenë në gjendje të bojnë ata për me dalë nga ky ngërç ekonomik edhe politik. Dhe kur jemi të ajo se kjo qeveri me do mos do i bie bara e përmbylljes së marrëveshjes me Serbinë, a do të ketë gjasë që të arrihet një gjë e tillë pasi kemi një mungesë të unitetit të brendshëm Kosovë, por gjithashtu kur është diskutuar tema e korrigjimit të kufive kemi parë që edhe Bashkia Evropiane nuk ka ndonjë unifikim rreth përmbylljes së marrëveshjes përfundimtare Kosovë-Serbi, përderisa në anën tjetër thuhet se marrëveshja vetëm është e kryer dhe vetëm pret nënshkrimin. Cili do të jetë epilogu i dialogut me qeverinë e re? Është e rëndësishme që edhe qytetarët dhe votuesi i Kosovës ta kuptoj mënyrën se si ka ardhur deri te kjo situatë. Dialogu me Serbinë nuk është një nga zgjidhjet tona të preferuara. Mirë, po si duket është një nga alternativat e vetme. Arsyeja është e thjeshtë. Do thotë është menduar një kohë nga faktori ndërkombëtar, është sponsorizuar një pavarësi, shpalla e pavarësisë në mënyrë të koordinuar me faktorin ndërkombëtar dhe është shpresuar që pastaj do të kalohet vetoja e Kinës edhe Rusisë për antarësim në OKB dhe Kosova në këtë mënyrë do të hiqte gjitha të lashët sa i përket subjektivitetit ndërkombëtar. Mirë po, dikun rreth 11 vjet pas aktit të shpalljes pavarësisë, Kosova ka rezultuar pavarësia e saj me mjaft kontroverse të rreth 100 shtete të botës, cilat nuk pranojnë ta njohin pavarësinë e Kosovës. Dhe mbi bazën e kësaj neve na është pamundsuar antarësimi në OKB. Arsyeja është Rusia dhe Kina kundërshtojnë. Një tjetër mënyrë është edhe integrimi në Bashkimin Evropian. Perspektiva e integrimit në Bashkimin Evropian nuk lejohet për aq sa ka 5 vende të Bashkimit Evropian që kundërshtojnë pavarësinë e Kosovës. Integrimi dhe hapja negociata në Bashkimin Evropian kërkon votim unanim nga gjitha shtetet e Bashkimit Evropian. Mbi bazën e kësaj dhe problemet cilat po na shkaktojnë, si duket në mesin e disa figura politike, është menduar që ndoshta dialogimi me Serbinë mund të sjellë te fuqizimi i subjektivitetit ndërkombëtar. Megjithatë, kur shkon ti te Serbia edhe i kërkon asaj njohje, ti jep gjitha mundësitë atyre që ata të kërkojnë diçka nga ti. Kjo është situata. Pra Kosova i ka 2-3 mundësi. Ka mundësi që të jetojë në këtë mënyrë, të tentojë ta krijojë një shtet me subjektivitet të cunguar ndërkombëtar, dhe ta stopoj dialogun, e dyta të vazhdoj dialogun me Serbinë në hapat e ngadalshëm, edhe marrëveshjet pastaj të bëhen në marrëveshje të vogla dhe progresi mund vijë me dekada, ose të ulet dhe ta bëjë një grand deal, një marrëveshje të madhe, e cila nuk është shumë popullore, ka shumë risk politik, edhe në këto momente unë nuk po shoh që edhe në mesin e figura politike të Kosovës ka gatishmëri që të komunikohet qartë, t'ju thuhet njerëzve me saktësi ku është problemi dhe pse ka ardhur Kosova në një këtë situatë. Kosova nuk ka ardhur në këtë situatë domosdoshmërisht si rezultat i një figure të vetme politike. Ka ardhur sepse Kosova ende është me kontroverza, është çështje me kontroverza në rendin botror dhe çështje ndërkombëtare. Nuk është për shkak të një personi ose atij tjetri. Dhe mjerisht debati politik në Kosovë po konsiderohet po bëhet rreth një çështje që janë të pavërteta, pastaj po parandalohet debati përmbajtësor brenda elitave politike se si të veprohet në këtë situatë. Megjithatë ajo që po vret në këtë ekuilibër, kur është shpallur pavarësia e Kosovës, një kohë edhe në mesin e shqiptarëve plani Ahtisarit ishte jo popullor. Ishte mëkat në disa çarqe të flitet për planin Ahtisarit. Ja tash kemi ardhur në një dekadë ku ne po insistojmë që të implementohet plani Ahtisarit. Në këtë dekadë ishte mëkat të flitet për asociacionin. Ka mundësi që në dekadën e ardhshme nuk do të jetë mëkat të flitet për asociacionin e komunave serbe. Si duket, asociacioni i komunave serbe ka gjetur mbështetje të gjerë në Evropë edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Është një asociacion i cili në parim është votuar në Kuvendin e Kosovës dhe figurat e reja të Komisionit Evropian
janë, po gjithashtu edhe Gjermania, si një nga partnerët e Kosovës, do të insistoj që Kosova të kthehet në vitin 2013, aty ku është nol sipas tyre procesi i normalizimit të zgjedhjeve me Serbinë. Mos harroni edhe një detaj që vitin e ardhshëm do të jenë me shumë vështirësi sepse do të ketë zgjedhje që andej, do të ketë në Amerikë, që është një nga faktorët kryesor, është një bashkim evropian i cili është ende duke qarkulluar sa ande e këndej për të gjetur një identitet në politikën e vetë jashtme, është një bashkim evropian i cili ka dyshime nëse duhet të ketë zgjerim në Ballkanin Perëndimor dhe ka dyshime sidomos edhe nëse duhet të ketë liberalizim viza me Kosovën. Këto duhet kuptohet në mesin e elita politike dhe do të ketë zgjedhje në Serbi. Por këto janë dinamika që nuk krijojnë kushte të favorshme për një marrëveshje gjatë vitit të ardhshëm dhe unë mendoj që në pjesën e dytë të vitit të ardhshëm ne mund të fillojmë një proces më intensiv. Nga tash deri në qershor të vitit të ardhshëm unë nuk shoh hapat më në këtë drejtim. Dhe zotrimuja të gjitha këto që i folëm janë parafërsisht punët me të cilat do të përballet qeveria e ardhshme, por si e mendoni qeverinë e ardhshme? Kush me kë do të bëjë koalicion pasi sistemi zgjedhor në vend nuk e lejon që ose është e pamundur thoya gati në rrethonat aktuale që një parti e vetme ta krijojë qeverinë? Është vërtet, do të thotë nëse gjërat qëndrojnë kështu siç janë këtë javë në opinionin publik, si duket tek LDK-ja ka një momentum politik. LDK-ja në opinionet në sondazhet e fundit si duket ju ka ofruar 34-35%, që ja pasaj një komoditet dhe disa vende një pozitë signifikante si një nga pretendentët kryesorë të krijimit të qeverisë. Megjithatë, ky momentum politik mund të krijojë po ashtu edhe incentiva për krijimin e bllokut të ri anti-LDK dhe aty unë nuk përjashtoj një parafrim mes PDK-s, edhe një parafrim të ngjajshëm mes PDK-s, ndoshta potencialisht edhe me vetëndosjen, sepse është një votues i zemëruar që janë rreth 50.000 veta në Kosovë, që në zgjedhjet e kaluara e votuan vetëndosjen, si duket këtë herë, derisa po flasim, janë më afër LDK-s, pra nuk ka arrit, nuk shihet, nuk ka indikacione që vetëndosja mund të arrijë. Kështu që kjo përpjekje për ta marrë votuesin e zemëruar mund shkaktojë një ndeshje mes LDK-s dhe vetëvendosjes. Kjo është parashikimi im me shumë probabilitet. Mirë, por në anën tjetër, si duket ka ardhur një moment nëse gjërat qëndrojnë kështu, PDK mund kushtozohet që ta dorëzojë leadershipin, stafetën politike tek LDK-ja në termat e saj. Megjithatë duke mbet një nga faktorët e rëndësishëm përcaktues. Unë e kuptoj të shumica e partive politike pretendohet kështu ose ashtu, po megjithatë PDK-ja vlerësohet i ketë diku rreth 25-26% të mbështetjes mrena popullsisë Kosovës që e bën LDK-n PDK-n në çfarëdo rasti si kingmakers, edhe po mos tjetë i pari mund të jetë përcaktues në qeverinë e ardhshme. Unë po ashtu mendoj që janë disa katër çështje që ta përcaktojnë edhe kush do bëj koalicion. Mend edhe faktori ndërkombëtar do të jetë përcaktues, do të jetë një insistues këtë herë, si duket në mesin e tyre ka shumë zemrim. Qeveria e ardhshme do të jetë e gatshme që mrena muajit të parë ta heq taksin, ta pezulloj taksin me Serbinë. Unë mendoj që kjo do të ndodhë. E dyta, qeveria e ardhshme duhet të jetë në gjendje të implementojë gjitha kushtet që dalin nga gjykata speciale dhe në vazhdim mendoj që do të kemi ende surpriza në skenën politike. E treta, duhet të jetë në gjendje po ashtu ta themelojë asociacionin me Komuna Serbe në rast se nuk ka një dakordim për një zgjedhje tjetër. Pra votuesi i Kosovës duhet ta di këto janë çështjet që qeveria e ardhshme do t'i merr. Çdo parti politike e vogël e mesme ose madhe, që është në gjendje me implementu këto 3 çështje, do të jetë formuese e qeverisë. Dhe natyrshëm këto parakushte i sjellin 2-3 parti politike më afër njëra tjetrës në momentet e fundit. Zotrin Muja, faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Kjo ishte e tëra nga intervista në terren, linja për ju në studio. Faleminderit shumë Valmir për këtë intervistë që na solle. Ne të nderuar shikues, vazhdojmë me një intervistë tjetër këtu në studio, pak më relaksuese sepse në radio televizionin Dukagjini do të vijë një emision i ri i quajtur Konak. Pikërisht për këtë emision kam autorin e Konakut, është Kosovë Gjoci. Mirë se vjen Kosovë. Mirë se ju gjetha në Konak. Dukagjini. Konak në DossierD. Pse në Konak? Po, realisht, qëllimi i asaj pse ne kemi qujtë emisionin Konak ka vetëm një arsye. Realisht se gjitha intervistat që do t'jem pjesë e këtij emisionit përjavshëm, që është prodhimi gazetës Infokus, e që do transmetohet çdo javë, domethënë,
në RTV Dukagjini është se qëllimi është që intervistat të realizohen në konakun e mysafirëve të mi. Që një farformë i bje që unë do t'jem një koqeri intervjisës, po njëtën ku do t'jem edhe mysafir i mysafirëve të mi. Qëllimi është që çdo intervist me përjashtime të vogla, sigurisht do të realizohet në konakun e mysafirëve të mi. Ndërkohë po shohim edhe po kjo është disa pamje nga shpica edhe do të vi në emisioni i parë, për cilën sigurisht do të flasim pak më vonë. Po, kjo ka qenë arsyeja pse kemi vendos e para, arsyeja pse kemi vendos t'ja vëm këtë emër, do më në konak, se ne do të trokasim në dyert e të ftuarve tonë. Arsyeja tjetër është edhe ajo që sigurisht se shumë për i mysafirëve që do t'i kajmë unë në emision, i keni pa edhe shikust, i kam pa çdo ditë në gjitha televizione, në intervistat ndryshme, po qëllimi pse ne duhem të shkojmë në konakun e tyre, është që nga ta të cillim diçka përtej asaj që ka jemi mësu të dëgjojmë nga ta në intervistat që ata i kanë nëpër studio televizive. Se sigurisht mendoj që secili njeri kur është në konak të vetin ndihet pak më shlirë, sesa kur është mysafir në konakun e dikujt tjetër, flet më shlirë, thot më shumë sesa që thot kur është në konakun e dikujt tjetër. Domethënë ky ka qenë edhe qëllimi. Ne do munduam që përmes intervistave me gjithë ftuarit, cilët normalisht do të jenë nga fusha ndryshme, të fillu nga politika, kultura, arti, muzika, fusha, domethënë do të ketë një varformë në konak, do të ketë hapësirë për gjithë ata njerëz që në një formë ose tjetër kanë bërë diçka, merren me diçka, edhe ka një arsye që ne duhet të intervistojmë dhe të afrojmë publikut historitë e tyre, qofshin ato personale, familjare, profesionale, po sigurisht në gjithë këtë, po them, mix të bisedës që dikem me këta njerëz, nuk do të mungoj as politika, as... Po, do të përfshihen qoftë njerëz nga politika, qoftë nga sporti, kultura... Do të ketë të fushave të ndryshme, njerëz që kanë sukseset ndryshme, në fushat të ndryshme. Sigurisht që ne e dim që politika të na është ala një farë sporti kogja i rëndësishëm dhe kjo parimisht do na bëjë neve që qim më shumë të fokusuar ndoshta edhe te njerëz të politikës, po edhe te këta njerëz të politikës. Qëllimi i intervistës në konak do të jetë që ne të marrim nga ata më shumë se sa jemi mësuar dëgjojmë deri me tani. Domethënë edhe në momentin kur ti ju shkon në konak, unë jam goxha i sigurt që edhe ata do të jenë pak më ndryshe, karshi kamerës, karshi gazetarëve, po edhe karshi shikuesve që kanë mi përcjell këto intervista. Pra qëllimi është që shkoni në konak të mysafirit të flas qoftë për profesionin që ka, por edhe jetën e tij. Sigurisht, domethënë parimisht do të ketë biografi, do të flitet ndoshta për fëmirinë e tyre, do të flitet për momente interesante të jetës tyre, do të flitet për qëndrimet që ai kanë për shumë çështje, qofshin ato politike, qofshin ato të fushave tjera. Domethënë ka me qenë një mix ku ne do të munduam që secilit personazh që do ta kemi të ftuar ose që i bie do të jemi të ftuar të tij, të nxjerrim nga ata sa më shumë gjëra që shikues nuk i kanë dëgju shpesh kur i kanë pa ata njerëz në për intervista ndryshme, sepse po për shembull politikanët ose sportistët zakonisht kur i shën në intervista ata flasin kryesisht për aktualitetin, flasin për angazhimet e tyre ditore ose partijake ose në kuvend ose në qeveri, varësisht se pjesë e kujt janë, po realisht shikuesit nuk e kanë shumë idenë se çfarë janë ata njerëz përtej angazhimeve ditore, përtej qenit deputet, politikan, minister, dhe përtej asaj që ka flasin zakonisht në debate ose intervista televizive ku kryesisht temat lidhen me politikë ose lidhen me profesionin që ata e bojnë. Nuk ideja është që të ofrojmë diçka më tepër për këta njerëz tek shikuesit, për ato që ata bojnë, për ato se me çka merren, një farë forme ndoshta ka me i ndihmu deri dikon që përmes konakut gjithë ta njerëz me ofru edhe pak më shumë
me shikusin, këtë rast qofshin ata votus, apo fansa, apo adhurus, dhe mund qofshin tash e kam varsisht për i profesionave që i kanë. Kur është koha zgjedhje, po besoj që do të ishte i mirë së ardhur një emision konak për politikën tonë. Besoj që po, edhe pse normalisht politikanë zakonisht kur është koha e zgjedhjeve shfrytëzojnë secila mundësi që e kanë, edhe normalisht është e drejtë e tyne, nuk këtë mundësi do ta kenë sigurisht edhe në konak, edhe pse edhe kur është kohë e zgjedhjeve, konaku nuk do të thotë që na s'do të flasim për zgjedhjet, po prap formati do të jetë pak a shumë aty. Sigurisht, nëse do të kemi të ftuar një politikan, na nuk mundemi ik aktualitetit politik, nuk mundemi ik zhvillimin politike aktuale, për shembull, edhe domosdoshmërisht që duhet të flasësh me këta njerëz edhe për ato çështje. Qofshin edhe për idenë e zgjedhjeve, se mundësinë e koalicioneve, plot tjera që ata edhe kanë interes në fol. Po prap në parim, konaku edhe në situata tilla do të munduam të harrojmë edhe atë pjesën ku do të ketë kapak edhe shaka, edhe momente interesante nga jeta e tyne, do të edhe pyetje me spec kapak për çështje qoftë ato profesionale ose personale ose familjare, gjithmonë në soaza të pranueshmes, edhe sigurisht do të jenë mirëpritun secili. Ajo që duhet të them realisht, kjo dera e konakut tonë do të jetë e hapur për të gjithë. Po dera e konakut mysafirëve që ju i përzgjedhni, sa është e hapur, ose si janë fytyrat tona publike, qoftë nga politika, qoftë fushat e tjera të gatshëm që ta hapin derën për mediat, për kamerat që të bëhen pjesë e familjeve të tyre? Realisht, në fillim nuk kemi pas shumë probleme me rastet vogla, po thëmë. Sidomos të politikanë, ka pas edhe rastet tilla që nuk e kanë pranuar as lehtë idenë që kamerat futen në për shtëpitë e tyre. Po flas, kur po them për këtë pjesë, po flas tani për atë sa na kemi mri me punu, në këtë drejtim ka qenë dhe tash një pakic, po megjithatë ka të tillë që jo lehtë e pranojnë faktin që kamerat e cili do televizion ose cili do emision mund të shkojnë në shtëpitë e tyre. Arsyet nuk e di çfarë janë, unë më kanë tulifare ndryshme, ndoshta edhe duan të ruajnë privatësi, ndoshta edhe s'kan dëshirë që të thjesht dalin publik çfarë ai ka në shtëpi, po menoj që kemi arrit me gjetë mjaftueshëm njerëz që nuk e kanë problem me hap derën në këtë rast, jo për konakun ose për mu si autori i këtij emisioni, po këtë rast i bie të hapin derën edhe për gjithë ata që kanë me i pa. Atëherë, në konak do të transmetohet në radio televizionin Dukagjini dhe po besoj edhe në gazetën Infokus, kur do ta shohin shikuesit e Dukagjinit? Në konak do të transmetohet, tash për tash do të transmetohet çdo të shtunë në orën 18 në radio televizionin Dukagjini, sigurisht gjithë ata që nuk kanë mundësi ta shohin përmes Dukagjinit, do kenë mundësi ta shohin në gazeta Infokus, në sajtin e portalit, e po ashtu edhe në faqet zyrtare të rrjeteve sociale që në Dukagjin, ashtu edhe në Infokus dhe faqet tjera që lidhen me këtë medium. Do të filloj këtë të shtunë në radio televizionin Dukagjini, ku i ftuar do të jetë shkrimtari Albatros Rexhaj, me cilin realisht ndoshta e kemi bani për jashtim të vogël kur të vje punët ajo realizimi i intervistës në konak. Me arsye, do me thonë, sepse zoti Rexhaj është një që paktën sfundmi njihet për si shkrimtar, me librat e tij, me angazhimet e tij, sidomos në rrjetet sociale, edhe është një personalitet interesant për shikuest, një personalitet që ka një jetë të veçantë, një stil tjetër të veçantë, edhe cilin realisht e bën në mes Prishtinës e Tiranës. Është një shkrimtar i ri, cilin e shohim gjatë gjithë kohës, edhe në mediat. Dhe ju duket e keni zgjedhur autostradën nga ajo çfarë po mund të shihet edhe në ekran. Po me që kam pas mundësimi po shikues, domethënë shihet që ajo është zhvilluar dikon në mes të autostradës Ibrahim Rugova. Pasi realisht aty edhe jemi takuar, ka qenë duke u kthyer nga Tirana,
na jemi taku aty. Cila ka qenë ideja këtyre ulëseve Kosovë? Ajo është thjesht një studie improvizume, s'ka ndonjë arsye konkrete, domethënë po fakti që është realizuar në ambient hapur në një studie të improvizuar, sigurisht që në për shkak edhe të nxehtit, nëse ka qenë pak e pamundur me pretendu me bë në një formë tjetër ose kushtimisht po them ul kom kryq si në konak. Po arsye plus është edhe fakti që po du me shpjegu edhe këtë konceptin e konakut në kuptimin që kem pas prej musafirëve, sidomos prej zonjave, që në një farë forme edhe kanë përmen ose e kanë konsideru pak si burnor, si koncept, si emen. Por realisht kjo nuk është qëllimi, konaku ka me qenë i hapur për gjithë. S'ka rëndësi a janë zonja apo zotri. Nuk ka të bëj fare, më dësha me atë konceptin klasik ose që njihet tek një konak e që zakonisht shkon ma shumë ka burrat, sepse unë mendoj që jo vetëm tash, po edhe në kohët e kaluara kanë qenë edhe gratë ato që kanë ditë me majt konake, vazhdojnë me ditë, shpesh ndoshta edhe më mirë se burrat. Kështu që ndoshta edhe ajo ka qenë një për arsye pse na jemi ul aty kom kryq si në konak edhe me bo mohabet. Po prapë thëmë, ma shumë është që ka qenë një studie improvizume, me që arsyeja pse na kemi zgjedhur me bon në autostradë është se jeta e Zotit Rexha ajo është lëvizje. Prishtinës dhe Tiranë. Është një person që sigurisht ai do ta shpjegoj edhe gjatë intervistës se njerëz shikues kanë me pas mundësi të shtunën me pa, domethënë shpeshherë për to konak ka qenë edhe kjo autostradë apo vetura e tij. Për shkak lëvizjeve të shpeshta sa në Prishtinë, sa në Tiranë, kjo ka bëu që ai në një farë forme me konsideru autostradën si një konak të tij. Po ashtu mënyra dhe stili i jetës tij e bën që ai konakun mos më e pa si diçka ose për to ndoshta është diçka e tejkalueshme, edhe për to konak mund të jetë secili vend ku ti mund të takosh miq, të pritësh miq edhe të kalosh kohë me ta. Për sa minuta do të jesh në konak të një mysafiri? Ose më realisht sa do transmetohet? Domethënë intervista do të zgjasë 45 minuta, domethënë të transmetohet e thashë më herët në orën 18, në orën 6, masdite, në Dukagjin, e sigurisht në rrjetet sociale. Do të zgjasë 45 minuta deri në 50 minuta, varësisht tani edhe për mysafirit, sepse shpeshherë nuk është lehtë ndoshta mu kufizu, sidomos kur ndodh që ke mysafir pak më interesant, ndoshta gjithmonë ke pyetje plus shtesë dhe shpeshherë mund të gjatë, po kjo do të jetë domethënë pak shumë do të zgjasë 45 minuta. Çfarë do të presim pas Albatros Rexhait, pas konakut të Albatros Rexhait? Janë planifikuara se si do të raditën emisionet? Jo, nuk kemi bërë një planifikim të tillë, domethënë kemi emisionet thujase të gatshme, po nuk është se kemi bërë një radhitje, do të bëjmë edhe sa i përket ftesës për mysafir, do të ketë një farë mix në kuptimin një përzierje, në kuptimin që mos të fokusohen vetëm në një fush apo një fush tjetër. Do të ketë mysafir të ndryshëm, do të mundohem që për shikues të cillim personazhe interesante, që kanë çfarë thonë, që kanë çfarë tregojnë, që normalisht janë interesant për shikues edhe cilët do dëshirojnë edhe t'i dëgjonin se çfarë thonë ata ose çfarë kanë për të thënë ata përtej gjanave që janë mësu me i dëgju prej tyne gjatë paraqitjeve ndoshta të shumta në televizion, qoftë në studio apo qoftë në intervista të tjera që bëhen nga mediumet në Kosovë. Kosovë nëse s'na ka mbetur kur gjë me fol për konakun, unë të falenderoj që ishit pjesë e dosierit ditës. I ftoj gjithashtu dhe shikues të Radio Televizion Dukagjini që më ndjek çdo të shtunë duke filluar nga nesër prej orës 18 emisionin Konak me Kosovë Gjocin. Faleminderit Lerik për ftesën, për hapësinën, faleminderit realisht edhe Radio Televizion Dukagjini për bashkëpunimin që na ka ofruar, edhe kjo ka qenë normalisht e rëndësishme për ne. Edhe unë po ashtu po i ftoj shikues që ta shohin nesër intervistën, ta japin vlerësimin e tyre. Sigurisht jem të hapur edhe për kritika se është fillimi për neve dhe kjo s'do të thotë që rrugës ne nuk do të përmirësohemi dhe nuk do të sjellim intervista më të mira, gjona më të mira, emisione më të mira. Faleminderit shumë. Faleminderit e ju.
Edhe ju të ndëruar shikues, faleminderit që qëndruat për rreth 60 minuta bashkë me emisionin DossierD ditës, ku informuat për lajmet dhe zhvillimet, po ashtu edhe analizat të ndryshme, si dhe fare në fund edhe për në konak i cili do transmetohet në Radio Televizion Dukagjini. Unë ju falenderoj për vëmendje, bashkë do takohemi të hënën në Dossierin e ditës. Deri atëherë, mirëmbëjtje.